Ushtrimi më i mirë për parandalimin e sulmit në zemër. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mungesa e aktivitetit fizik dhe preferimi i ushqimit të shpejt kanë kontribuar në paraqitjen e shumë sëmundjeve. Diabeti i tipit 2 dhe sëmundjet kardiovaskulare janë në përhapje e sipër. Rastet e sulmeve në zemër dhe goditjeve në tru janë rritur ndjeshëm, sidomos në moshat 25 deri 30 vjeç, raporton NES 18. Një studim i kryer nga Universiteti i Harvardit thotë se individët që përfshin pompat në rutinën e tyre mund të ulin gjasat për sëmundje të ndryshme serioze, transmeton Klan Kosova, QV. Pompat janë ushtrim gjithpërfshirës që angazhojnë grupe të shumta të muskujve në tru. Kjo nxit fleksibilitetin dhe çlirimin e nervave, duke përmirësuar funksionin e muskujve. Pompat janë lehtësisht të adaptueshme për stërvitjet në shtëpi. Ushtrimi përfshin lëvizjen në muskujt e krahëve, gjoksit, ive dhe këmbëve. Kur kryhen në mënyrë të moderuar, shtytjet ndikojnë pozitivisht në shëndetin e zemrës. Praktika e vazhdueshme e këtij aktiviteti rrit elasticitetin e zemrës ndaj stresit, duke rritur aftësinë e saj për të duruar situata sfiduese. Rrjedhimisht, kjo mund të çojë në normalizimin e presionit të gjakut, shpjegoi Vishal Rastogi, doktor i kardiologjisë.